Përshëndetje miq, dhe ndjesë të kanalit, kuzhina djalit, jeni me mu përsëri si gjithmonë me Danin. Edhe sot duhet me bo një embelsir që muj me thonë përgatitja saj është as 10 minuta për të shumë. Krejt që ka na duhen, jenë me tri përbërës, shumë e thjesht. Këtu kam rollat. Rollat që blihet kështu. Ja, po shikoni. E kam prej në kësi lloji. Mund të ne me shijet e drezës, sepse shkon më shumë e pudin këta shikë në me bu. Banane, dikun 5-6 copa. I kam qëru. Edhe pudin, 2 pudinga për 1 liter ujë. Më fali, për 1 liter qumsht. 2 pudinga, 1 liter qumsht. E dim gjithë se si bëhet pudingë është shumë e thjeshtë. Në dy pudingat i truzoj me diçka me 5-6 lugë qumsht. Po tash vazhdojmë. Ja, kështu. Si lloji, kena me vazhdu me e mbush komplet. Është shumë e thjesht, po e ka i shije shumë mirë, sepse shkon kjo rolada është me drezë, për atë arsye. Edhe tash ja i kemë rendit kështu. Po, nëse dëshironi, mundeni me i hedhë dhe nga një kështu. E t'jau të regoj. Kështu. Komplet. Po, mundeni edhe pa, edhe kështu, nuk është problem. Tash i hedhim bananet. Ja, kështu. Ja, kështu. Edhe tash, e marrim edhe hedhim pudingun. Edhe me dhe prap, apet, akuma. Edhe shtash, e kam përfundu, edhe lo me uftof për janë 20-25 minuta, edhe diri sa të bojmë qokolate. Që kina me ahi edhe siper, edhe është e gashme, do më thonë, komplet kohë ti merë 20 minuta, hajde pelojmë, po me pregadit, është për as 10 minuta. Edhe tash, pasi që është ftof, unë këtu kam pak çokoladë të zezë. E kam shkri për torte. Edhe mundin edhe më shumë e hedh. Aq më shumë është edhe ma mirë.
është apo shifet. Po. Edhe e lem që të ngrihet mirë për një 2 orë deri në 3 jashtë ikon, që është tash ftoft. Ja, kështu. Edhe është e gatshme. E prenin në çfarë forma. Edhe që tash ka përfundu. Ja. Banone aty që shpëshifet. Unë e kërkova pare ke shumë e shishme. Ja. Kjo është një embëlsir e shpejt e thjesht. Mos harroni me po subscribe, faleminderit shumë që jemi në recetën e radhës.